Ndërkohë që ka edhe një lajm tjetër që po bën xhiron e rrjetit, që duket se vjen për shkak të pandemisë dhe gjithçka e ndryshoi jo vetëm në rutina, por edhe në rituale, por edhe në profesione dhe në mënyrën se si ne mendojmë, dhe në mënyrën se si jetojmë, duke ndryshuar në infra mënyrë dhe normalitetin e të gjithëve. Është një profesion i ri që është shpikur i detyruar për shkak të kushteve dhe rrethanave që krijoi pandemia. Kjo vlen për vendet e tjera në botë, nuk vlen për Shqipërinë, kështu që mos u entuziazmoni shumë se ju e dini shumë mirë që në Shqipëri të gjitha kompanitë private kryesisht kanë 7 pozicione pune të cilat bëhen nga një person, nuk është si nëpër botë ku secili bën punën e vet, paguhet për punën e vet dhe mban përgjegjësi vetëm për punën e vet. Tu janë 7. Kështu që pas një periudhe të gjatë kufizimesh, Italia që nga 15 qershori nis sezonin e dasmave, por do të jetë një sezon dasmash me kushte. Lidhja e çiftit në martesë dhe gjithë ceremonia që do të shoqërojë këtë ditë të gëzuar do të organizohet nën vëzhgimin e rrept të menaxherit anti-Covid. Çfarë roli do të luajë ky menaxher? Çfarë do të bëjë ai konkretisht? Në bazë të dekretit që ka lëshuar qeveria, ka disa detyra shumë të rëndësishme që do t'i mbaj pikërisht menaxheri anti-Covid i ceremonive të dasmave. Për 14 ditë rresht, ai do të mbajë në monitorim gjendjen shëndetësore të të ftuarve, nëse gjatë kësaj periudhe ata do të preken ose jo nga COVID-19. Ndërkaq, të ftuar i ditën e dasmës krahas ftesës do të kërkohet ose pasaporta jeshile vaksinimit ose një test negativ i cili është bërë të paktën 48 orët e fundit. Menaxheri anti-Covid gjithashtu nuk do të lejojë grumbullimet mes të ftuarve gjatë eventit dhe do të sigurojë që distanca mes tavolinave të jetë të paktën 2 metra. Ndërkohë do të monitorojë edhe personelin gjatë shërbimit të banketit, të cilët duhet ta servirin ushqime duke mos lejuar as edhe një lloj vetë shërbimi. Në dasma nuk ka si të mungojë muzika, ndaj për grupet muzikore që do të performojnë do të ndiqen gjithashtu rregulla edhe më strikte. Ata do të qëndrojnë nga të ftuarit në një distancë 3 metra, ndërkohë që vendi ku ata janë vendosur në sallë duhet të ndahet me xhama që pengojnë për hapjen e spërkleve të pështymës. Për një dasëm që ka 50 të ftuar që të punsohet një menaxher anti-Covid, raporti bie të jetë 1 me 5. Nëse ka 100 të ftuar, atëherë do duan 2 menaxher anti-Covid. Hajde, hajde. 1 me 5? Po. Në 100 vet. 1 me 10. 1 me 10, 1 me 5 te. Po 1 me 5 për 50, më shumë. Ah, për 50. Sa bën 77? 39. Mendoni pak. Ky është një profesion i ri, po mendoni pak nëse do aplikohen në Shqipëri ky profesion i ri edhe sa të vështirë dhe sa kanë vuajtur gjithë këtë periudhë. Të gjithë ata të cilët organizojnë evente, duke qenë se asnjë event s'është lejuar dhe asnjë dasëm nuk është bërë, por edhe ata të cilët bëjnë muzikë dhe nuk kanë patur mundësinë që të kenë as edhe një ceremoni ku do të mund të ishin pjesëmarrës. Domethënë, un kam përshtypjen dhe kam me frikën që kompanitë që organizojnë evente duhet të kenë shkurtuar stafin, duhet të kenë hequr personel nga puna, jo më të shtojnë edhe këta menaxherët anti-Covid që jam e bindur që do të jetë një detyrë që nëse vendos që të jetë në Shqipëri, edhe pse ne deri tani kemi qenë rahat, fresk, për sa i takon këtyre masave dhe rregullave, do ta bëjmë vetë këta pronarët. Un kam vetëm një merak tjetër në fakt. Mezi u bëm gjithë autor programe, tani do bëjmë gjithë menaxher anti-Covid, si do ta bëjmë? Do ndrojmë profesion të gjithë. Ndërkohë, se nuk ka qenë aq e lehtë bësh autor programi, absolutisht, bëhesh një gjysmë autor, pastaj bësh autor. Gjumë, ose këtë mesh me veten, absolutisht fare.